Është kohë merkato dhe transferimet e futbollistëve në këtë dritare transferimi janë krye fjalë. Përfitojmë nga rasti dhe flasim me Sherif Kallakun, protagonisti i një sezoni signifikativ me Teutën. Një sezon i shkëlqyer me Teutën, sjell kupën në Durrës dhe largohesh drejt Lokomotivës së Zagrebit. Si e përkufizon këtë sezon? Mendoj që ka qenë një sezon shumë I mirë, duke marrë parasysh që mbyllja e kupës rezultoi që cilnim një trofe për 100 vjetorin e ekipit të qytetit Durrësit, Teutën, dhe normalisht jam shumë I lumtur sepse për te gjithave kemi kapur edhe objektivi e klubit ndërmjet kampionatit. Ndoshta dëshira jonë në fillimin e vitit ishte projektuar që pse jo ta tentonin kampionatin, por gjithsesi jemi shumë të lumtur që mbyllëm një kupë dhe zgjodhëm anën më të shkurtër, që ishte trofeu I kupës. Pas 15 vitesh, Teuta fiton një trofe të rëndësishëm, Kupën e Shqipërisë. Si u prit nga klubi, tifozët? Normalisht kemi, të them drejtë, kemi qenë shumë turitur për ta fituar sepse duke marrë parasysh edhe historinë e Durrësit që kishte plot 15 vite mos gabon që nuk sillte një kupë në Durrës dhe normalisht ne kënaqësia ishte që ta fitonim sepse mendoj që kemi bërë një histori të mirë dhe kemi lënë një shije shumë të mirë për qytetin e Durrësit. Fati keq ishte që në stadium nuk ishte pranë shumë tifozave, ishte një limit shumë I vogël, por gjithsesi mbas fitores kur kemi arritur në Durrës na kanë mirëpritur shumë mirë dhe ishte një emocion shumë I madh për ne. Pas ndeshjes ju kanë pritur me ovacione në Durrës. Besoj ke marrë shumë urime. Cili është ai që të ka mbetur në mendje? Them drejtën, në ato momente nuk I mendoj shumë mesazhet sepse pothuajse janë të njëjtat mesazhe, por gjithsesi mesazhi më I rëndësishëm ka qenë I familjes time që turoj që të fitosh sa më shumë dhe që ndrosh sa më shumë me këmbën tokë. Çfarë ndjesi është kur shikon që në stadium të gjithë thrasin emrin tënd Kallaku, Kallaku? Aq më shumë në momente decisive të ndeshjes, duke gjuajtur penallti apo edhe goditje standarde ku presin ta dërgosh topin në rrjet. Normalisht është një ndjesi shumë e madhe dhe tregon që un kam bërë diçka, kam lënë një shije të mirë tek ato tifozë që bërë rasin emrin tim apo që kanë veshur fanellën time, mundohem shumë t'i respektoj dhe normalisht marr shumë përgjegjësi, më japin më shumë përgjegjësi tek vetja dhe më pëlqen shumë që ti marr përgjegjësi. Dhe për këtë ndihem shumë I lumtur. Ke shënuar 16 gola, shumë për një mesfushor. Ku qëndron sekreti? Nuk mendoj që ka ndonjë sekret, por siç e kam thënë, ai golat kanë ardhur fal ndihmës së skuadrës. Dhe normalisht nuk e prisja që të shënoja kaq shumë gola. Gjithsesi tani në fund kampionatit kur e mendoj, them si ka mundësi, mund kisha shënuar akoma më shumë dhe akoma nuk ndihem I kënaqur, por jam shumë I lumtur dhe më vjen shumë mirë që dola I tretë në listën e golashënuesve, por kur e mendoj tani thell them që pse mos kisha shënuar më shumë, sepse edhe kam gabuar. Në fakt në fush kemi parë që dy gjithmonë atë. Normalisht ajo që më ka karakterizuar mua gjithmonë ka qenë pasimi dhe altruizmi. Gjithsesi mendoj që edhe topa që kam dhënë kam qenë I pafat sepse duhet më shëndronin në asist, nuk janë shënuar gol, por them drejtën nuk e mendoj kurrë egoizmin dhe mundohem që të jem gjithmonë altruist për ekipin dhe të shërbej sa më mirë ekipit. Ke pasur kontakte nga klubet ndryshme gjatë këtij sezoni? Sigurisht e larkuar edhe mercatun janarit për ndryshuar ambient, megjithatë zgjodhe Teutën dhe fitove trofe. Mund më thuash klubin një emër të rëndësishëm që ke refuzuar ose shumën financiare, se sigurisht the që zgjedhja e Lokomotivës nuk ishte për para? Të jemi sinqert, kam pasur interesime, siç e tha dhe ju, Poloni, kam pasur në Turqi, po gjithsesi jam munduar t'i marr me qetësi deri në momentin e fundit që zgjodha Lokomotivën. Dhe zgjodha për të vetmen arsye që është një trampolin shumë e mirë dhe është ajo ngrohja e shqiptarëve që kanë lënë shumë shije të mia aty. Duke marrë parasysh edhe ish trajnerin e Laçit, profesor Besnik Prengën, I cili ishte edhe ndërmjetësi dhe normalisht kam refuzuar edhe ekipet tjera që mund të them që ishin me anë financiare akoma më të mirë, por gjithsesi jam I lumtur dhe shpresoj të kem bërë zgjedhjen e durë sepse mendoj që atje do arrij shumë gjëra të mëdha.
zakonisht në shqiptarët të një qefë në sinu në konfliktet për para. Nëse më në thuar diçka për kontratën që në shkollë me lokomotivën, por edhe atë që refuzove nga Turqia. Si që thash, kjo është një pyetje shumë vështirë për mua, por gjithsesi në Turqi ishte një rrogë, unë them, shumë herë më lart, por unë nuk e kam quar në mend kur anën financiare, sepse ana financiare për mendimin tim aty është dhe nëse unë do ja bëj zmetin, do vi ndoshta mbas një viti, mbas dy vitesh. Por lokomotiva kam 4 vite kontratë dhe gjithmonë kontrata vjen rritje. Gjithsesi pas nuk du ta mendoj dhe nuk e lexoj kur kontratën kur bëhet fjalë për futboll dhe mundon vetëm të jap më të mirën sepse gjëra të tjera besoj që vijnë me kohën. Pse zgjodhe lokomotivën e Zagrebit? Kush ndikoi në këtë zgjedhje? Normalisht unë kam thënë që kam një lidhje shumë ngushtë me familjen e hallës time dhe kanë qenë ato që kanë ndikuar disi dhe ka qenë një mendim shumë i mirë për mua dhe kam shumë ndihmë të madhe dhe jam shumë i njohës atyre sepse mendoj që kanë ndikuar në karrierën time dhe vetëm kanë dhënë një dorë shumë të mirë, por normalisht mendoj që duke marrë parasysh edhe zgjedhjen edhe kam menduar vetë shumë gjatë dhe ndoshta në fillim mendoja që jo presim, jo të bëjmë për ekipet, presim mos vjen një ekip më i mirë, mos vjen ndoshta, por gjithsesi në fund vendosa, i thashë që po do shkoj aty dhe e vendosa me shumë qetësi. Tani ke kaluar në futbollin e madh në Kroaci. Çfarë pret nga kjo aventurë e re? E pres një aventurë shumë bukur. Kur e them shumë bukur, e pres një aventurë që mendoj që unë do kënaqem atje, do shpreh ato cilësi që unë kam dhe për mendimin tim mos them që do shprehem akoma më mirë se këtu, duke marrë parasysh që edhe cilësia është më e mirë dhe ajo më shërben pozitivisht mua. Stërvitja, por gjithsesi është edhe një kampionat shumë i fortë, cilën ka ekipe me shumë emër dhe mbetet për t'u pakur unë shkoj atje kur t'arri, por kam shumë besim tek vetja dhe mendoj që do eci përpara. Normalisht me stërvitje sepse pas stërvitje nuk shkon gjë kundër. Në Kroaci luajnë shumë shqiptar, veçanërisht tek Lokomotiva. Ke komunikuar me ta, ke pasur informacion? Si ka qenë kjo periudhë pas marrëveshjes me Lokomotivën? Them drejt, kam komunikuar me Uzunin, e kam pyetur për kampionatin, për stërvitjen, për ritmin, për shumë gjëra që unë mendoj që duhet i rris dhe normalisht ai më ka thënë që duhet vish sepse ai më ka thënë që ti bën diferencën dhe ndoshta kjo ka ngrohtë disi. Por kam komunikuar me Tuçin, me Çokaj, Mersinaj dhe ndihem shumë i lumtur që do jem pjesë atyre dhe aq më shumë i lumtur që jemi shqiptar. Ke vendosur çfarë ndihmë do marrësh me familjen? Jo, unë tek Teuta në fillimet e mia që erdha nuk kërkova që të marr numrin 10, mora 59, siç e thash është numri i parë që e marr prej babait dhe ja dedikoj atij. Por pas një viti duke marrë parasysh edhe duke folur me profesor Bledi Shkëmbin që në atë kohë kisha edhe trajner, ai më këshilloi që të merra numrin 10 dhe normalisht vendosa ta merra sepse nuk e kam pasur, nuk jam tipi fiksuar që duhet marr 10-ën sepse është më i mirë ekipit apo lideri i ekipit. Mendoj që lideri tregon në fushë dhe nuk e tregon numrin. Ndoshta 10-a, ti jemi realistë, është numri më i bukur. Është dhe numër që mund pëlqen, sepse s'du ta moj, por edhe tek Lokomotiva i kam thënë që në rast numrit 10, 59 e kam primarë. Spikate me Laçin, të bëjnë gol me Partizanin, në aty që dojë të lakohet e emri Kallakut. Mos ka bojët e dërvisën e pare, kemi shqyruar bashkë. Ta. Si ka qënë fillimi për ty, kur shikon dhe këtën kohën pas dhe shetë progresivë? Normalisht, si fillim ka qenë shumë i vështirë, sepse para fillimit të kampionatit, ku isha tek skuadra Laçit, unë përjetova dhe humbje në babait tim. Normalisht, ishin ditë vështira për mua, por duke marrë parasysh që futbolli është një sport kolektiv, të bën të harrosh disi atë pjesën dhe të jep gjithmonë sa më shumë kurajo. Mbaj mend që shënova një gol kundra Partizanit,
ishte topi im I parë. Ishte minuta 59 mos gaboj, unë kisha numrin 59 dhe babai im është ndar nga jeta 59 vjeç dhe për këtë arsye unë marr edhe numrin 59 që kur nuk kam pasur 10-ën. Por janë momente shumë emocionuese dhe shumë prekse për mua ato fillime. Por gjithsesi tani mendoj që kam zhvilluar 2 vite të tjera të mira dhe mendoj që kam akoma shumë punë për të bërë duke marrë parasysh se cilësitë mia. Çka ndikuar më tepër në karrierën tuaj? Normalisht familja ka ndikuar shumë sepse më ka qëndruar gjithmonë pranë dhe kur kam qenë edhe tek moshat domethënë gjithmonë kisha 2-3 pjesëtar të familjes që vinin nga mbrapa. Unë shumë njerëz thonë që prindrit ndikojnë negativisht, por unë mendoj që ato kanë qenë forca ime dhe për këtë duhet t'i falenderoj shumë herë, por falenderimi im nuk është vetëm me fjalë goje, duhet t'i falenderoj në fushën e lojës sepse aty ato e ndjejnë kënaqësinë. Ke patur ndeshje të mira, të shkëlqyera, por edhe të dobta. Cili është personi që të kritikon më tepër? Më thashë kam një lidhje shumë të afërt me familjen e Allas dhe në ardje ka emrin që duhet ta bëj publik tu për të parë. Ai gjithmonë më kritikon, më flet edhe kur un kam ditë të mira, ai gjithmonë gjen ato gabimet. Domethënë çdo analizë un bëjmë atë tek pjesa e futbollit, ai do më kapi gabimet. Nuk i jën shumë pjesë anës teknike, anës taktike, por gjithmonë më ndot, më mbaj me kom tokë dhe gjithmonë kërkon që vetëm stërvitem. Nëse duhet përmirësoj diçka tek vetja, cili është ai element që ti do të përmirësosh për të rritur? Shumë persona thonë që Kallaku ke shumë cilësi të mira, duhet të rrisësh anën fizike. Normalisht kjo është ajo pjesa që kur e ngjoj, më vret disi sepse mundon punoj shumë, por gjithsesi këto 2 vite e kam rregulluar goxha dhe është e vetmja gjë që unë duhet të rregulloj në vazhdimsi dhe besoj që do ta rregulloj me punë dhe me vullnet. Ndalim pak tek ekipi kombëtar. Ke kombëtarja U21 ke mbajtur shiritin e kapitenit. Shtator fillon Liga e Kombeve, si e pret të sezon, ndoshta pret një ftesë nga përfaqësuesja. A ke pasur kontakte me stafin teknik? Jo, çështë e vërteta s'kam pasur. Normalisht jam pjesë e kombëtarës U21, mundohem t'jap më të mirën aty dhe shpresoj që një ditë. Nuk e kam kërkuar kur që të kem një ftesë nga kombëtarja, sepse nëse do e bëj vetëm për kombëtarën, nuk mendoj që do më hallë hagu për do më vi ftesa. Gjithsesi, mundohem t'jap maksimumin të U21-shi, kemi edhe 4 neshe mos gaboj. Normalisht e pres një ftesë edhe nga kombëtarja, në rast se unë bëj një sezon të mirë ose ndeshje të mira, gjë që të cilat trajneri shikon, do isha shumë I lumtur, sepse është ëndra jo vetëm e imja, por e çdo futbollisti. Kampionati shqiptar ka pasur edhe një lloj nënvlerësimi nga trajnerët e ekipit kombëtar. Si do ndikoi transferimi tek Lokomotiva te trajneri Edi Reja? Normalisht për mendimin tim ndikon sepse kemi parë shumë raste që sa kanë lëvizur nga kampionati shqiptar në kampionat tjetër, siç ishte rasti I fundit Uzunit. Kemi parë që është rritur, por gjithsesi mendoj kur e bën vetëm për ta merituar edhe në kampionat shqiptar. Mendoj që të vjen ftesa duke marrë parasysh edhe rastin e Trashit që kampionati shqiptar ishte kalozur. Por gjithsesi ato janë shijet e trajnerëve të kombëtarës dhe ne lojtarëve na kërkohet vetëm të bëjmë punën dhe t'i bëjmë zmetin, vjen ftesa apo jo, pa rëndësi. Ku shikon veten më mirë? Në çfarë pozicione në mesfushës? Normalisht unë I kam luajtur gjitha rolet e mesfushës. Te Laçi më mend që luaja para mbrojtjes. Kam luajtur edhe pak djathas tek Teuta, kam luajtur mbas sulmuesit, por them drejtën pozicioni im natyral mendoj që është mbas sulmuesit dhe aty jam ndjer gjithmonë më mirë. Por gjithmonë jam munduar që t'i shërbej trajnerit dhe ekipit. Aty je prezent edhe me golin, edhe me portën, të çmuar, finalizuar. Kjo është njësia më e bukur që je më afër portës dhe normalisht kërkohet të shënosh dhe ku shënon. Por gjithsesi, siç e thash, jam munduar që të luaj edhe para mbrojtës. Çdo roli mes fushës mendoj që është I përshtatshëm, por nuk e kam parë. Analizoj pak sezonin e Teutës, çfarë ndryshoi? E nisi sezonin me shkëmbin krye, dhe më pas vjen shkëmbimi dhe vjen Martini. Normalisht
në sepse merita edhe për këtë fitim kupe ka edhe profesor Bledi Shkembi sepse ne me atë u krijuam, u ndërthurëm si ekip. Mendoj që kemi zhvilluar shumë ndeshje të mira me profesor Bledi Shkembi. Ndoshta na kanë munguar disi ato rezultatet, kemi marrë shumë barazime, por mos harrojmë që duhet na erdhë fati. Duhet fati sepse kemi pasur ndeshje që kemi lozur shumë, kemi majtur me ekipin të porta dhe nuk ka ecur goli. Ndoshta pjesa sipër çaloi disi. Por gjithsesi, me ardhjen e profesorit Edi Martinit, u ruajt harmonia sepse në rast të shkarkimit të rënjerit mendoj që harmonia është shumë e rëndësishme dhe janë çunat ato që i zgjedhin këtë situatë. Gjithsesi, e kam thënë që unë qëndrimin tim se qëndrova tek Teuta, sepse kisha mundësi edhe për t'u larguar një anë, ishte profesor Edi Martini. Më ardhin aty, unë qëndrova përsëri dhe tani më rezultoi që bëra zgjedhjen e dur. Mendoj që merita është trajneri Edi Martini për këtë fitim në kupe, sepse ka ditur ta mbaj grupin dhe harmoninë e ekipit dhe kjo mendoj që është gjë kryesore për një ekip. Dhe mos harrojmë, sepse profesor e kam thënë që nuk u, për mendimin tim nuk u shkarkua sepse kishte ndeshje dobta apo rezultum që u shkarkum pas një humbje 4-0 mos gaboj. Në u hum nuk du të merë me albitrat, por hum nga gabimi e albitrit. Dhe ndoshta kjo është e pishmoni që më vjen keq më shumë. Kish nuar gola me pesh këtë sezon, por këtu zgjidhje si golin më të veçantë. Po, normalisht duke marrë parasysh edhe rëndësinë e ndeshjes, mendoj që ka qenë goli im më i bukur i karrierës sime, mund ta them, por kam shënuar edhe gola të tjerë, shënova flamurtarit në fitoren 1-0, kam shënuar përsëri flamurtarit në fitoren 3-0. Por goli mund të them që ka qenë ai me Partizanin që fituam 1-0 tek dëmtimi. Ishte një gol me shumë vuajtje, por që në fund shijon shumë. Dhe mendoj që golat më të bukur këto janë kur i kemë dhimbje. Si në kush është lojtari që ka dhënë më tepër në shërsi kur ti je përballur me të, pasi ke luajtur edhe me ekipin kombëtar në ndeshje të rëndësishme? Lojtar nuk mund të them që më ka dhënë kush vështirësi sepse do të them që tani futbolli është një lojë kolektive dhe mund të blosh njëri, dublon tjetri, por mendoj që ekipi që më ka vënë më shumë vështirësi është Laçi, duke marrë parasysh që janë dhe një ekip shumë agresiv, sidomos brenda në fushën e tyre dhe unë i njoh shumë mirë sepse kam qenë edhe pjesë e ekipit Laçi një vit dhe ja di mentalitetin. Por nuk mendoj që ka pasur ndonjë individ. Mund të them grup, po jo individ. Ti cilisht e që ka inspiruar, ose modeli që do të ndjeki? Ju im është Iniesta, kam dy që i pëlqeja shmas Iniesta dhe Zidane. Janë dy lojtarë që unë gjatë gjithë kohës i shoh në YouTube dhe ato janë inspirimi im. Mundohem shumë të fitoj nga ato, por mundohem të imaj gjithmonë gjërat e thjeshta, sepse si që ka thëmë dhe Krojfi, ato janë gjërat thjeshtë, është gjërat me vështirë për të bërë futbol. Futbolli ju zë pjesën më të madhe ditës, stërvitje, grumbullime, transferta, ndeshje të rëndësishme. Cili është hobi juaj? Hobi im është të luaj PlayStation, por kohët e fundit nuk e kam praktikuar shumë. Madje në telefon kam luajtur vetëm PUBG, nuk e di nëse njëti si lojë. Por mundohem, pothuajse gjitha lojrat, sidomos në telefon, PlayStation, mundohem t'i luaj dhe mundohem t'ja kaloj gjithmonë bukën kohën e lirë. Duke qenë i famshëm, sigurisht ke më tepër kontakte, po me femrat si e ke marrëdhënien? Kanë ngacmuar ndoshta një mesazh pikant që të ka ardhur edhe pas triumfit në finalen e Kupës së Shqipërisë me Tiranën? Jo, mendoj që nuk kam ndikuar, kam normalisht si çdo futbollist ka marrëdhënie me femra, por është ajo pjesa që shikoj se kur je i ri mos dish dashurisë ndikon kështu ashtu, por unë gjithmonë e munduar t'i marr me qetësi dhe femrat aty mendoj që janë, kështu që ti bëjmë zmetin futbollit. Mesazhi që kam marrë nga këto që ti mendon është që nga më i bukur se kupa. Kishte mesazhi me humor, si ta them, me humor.